Krepa pizza pa gluten. Në njën, hedheni vezët që ushtin të rajzoni me tel kuzhine, shtoni kripën dhe vajin e ullirit. Çka do që na pëlqen neve familjarisht nga brumat, me një herë e kthejmë në versionin gluten free, pasi kemi mjedhin cilësor bez gluten. E ka teksturën qyrësit niseshtës. Edhe hedhni një tepsi të mbulume me letër, e mbushni me sucuk e kaçkavalle rigo çka dëni, edhe që pjekja fenomenale e butë tepër e shijshme.